Përshëndetje të gjithve, po fillojmë lajmet orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Në afërsi të rrugës Rasim Kiçina në Prishtinë është raportuar për prezencën e një sasie të municionit fishek të kalibrit të madh. Një qytetare duke i mbledhur me turinat ka hasur në një sasi të municionit dhe me këtë rast e ka njoftuar policinë, e cila ka ardhur më njëherë dhe ka konfirmuar praninë e municionit. Ka paraqitur rrezik për qytetarë që kalonin aty pari, pasi ko pas kohe banorët i kanë djegur mbeturinat e mbledhura. Ekipi RTK-s ka qëndruar në vendin e ngjarjes dhe ka xhiruar këtë pamje. Policia e Kosovës ka sekuestruar disa mjete ushtarake ditën e shtunë në Leposaviç. Policia njofton se mjetet ushtarake të sekuestruara janë një helmet ushtarake, dy plakati plumb, tre këllëf të pistoletës dhe një sprej. Siç njofton policia, mjetet ushtarake janë gjetur në shtëpinë e një të dyshuar i kosovar, i cili ishte arrestuar më herët, thuhet në njoftim. Kosova do të jetë organizatore e lojrave mesdhetare të vitit 2030. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka shkruar se nga Heraklioni i Greqisë për në Prishtinë po kthehen me kujtime të mira për gjësi të reja e planet të shumë të investive. Lojrat mesdhetare 2030 po i sjellim në Kosovë, 7 vjet përgatitje dhe mbi 250 milion euro investime publike për të bërë një koqiri 26 shteteve pjesëmarrëse, 23 disiplinave sportive, mira atletëve, 10 mira turistëve, në ngjarjen më të madhe të sportit në historinë e vendit. Na prifte mbara, ka shkruar shefi ekzekutivit kosovar në Facebook. Të nërë shikues, tani do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e thirur nga Ministri për Komunitete dhe Kthim Nena Drashiç. Gjitha ato që mendojnë ndryshe, edhe vetë Nikola është një prej viktimave që fatkeqësisht e në këtë moment është atje i paraburgim. Ju përkujtojnë një rast cili ka qënë se vonëmi në mars apo në prill, në kur zonja Rada Trajković, në të cilë është këshiltare imja, ka qenë mbajtur 22 orë në kufirin në kufi parësutim, pak kurfar hetimi, vetëm ti marin dokumentet edhe ju atje pritni derisa të lodheni. Kjo, ndaj zonjës Trajković, kalon pasojat e mdhaja, sepse ajo përshkak shëndetit e saj edhe unë në të rishihe me to, sepse është kështare, jemi kam bet një ajo tashti duhet të luftoj për shdo ditë, ka bet një sepse a dit nuk ka pas me veti insulin i cili është i rëndësishëm për jetën e saj edhe na imi të gëzuar se atë ajo nuk ka pas pasoja ma të vështira. Gjithashtu ju përkujtojnë zavensat e me, Ministrin Sarnojević dhe Radulović, të cilit kanë qenë të mëruar në propozim të organizatës tonë politiket që sa rekalojnë kufimin ata mbanë në kufika 4 orë, pa kur farë arsëtimi, pa kur farë shpjegimi, shdo e sarë dalin jashtë, shdo e sarë këtjen, gënjëjtë ndodhë, por fatë kësisht e atani i ka ndodhë dhe një kulminim tjetër, sepse në katë disa ditë e fundit edhe njerëzit të cilit kanë dhe lidhje me mu, edhe miqët e me edhe familjartë janë mbajtur ka 2 orë, gjysë 3 orë, ma shumë, vetëm se nuk janë simpatizus të listës sërbe. Rastim personal, sa i përket trajtimit e këtil, ka filluar për 7-8 vitesh, unë e gjëher, kur në 7-8 vitet e fundit kom dashur nga arsyt familjare, sepse shumica prej neve i ka familjar, diku Nisha, Beograd, apo Novi Sad, dhe gjëher, kur kom shkuar në drit, jë bëjtur, dhe se paku prej një ore dhe në 4 orë. Pa kur farë arsëtimi, pa shpjegimi, pa arsy, edhe kjo që gjithmonë përseritet,
që është më rëndë, kjo ndodhë dhe me familjen time, rasi fundit është me djalin tim Nikolën, djalin tim Nikolën qili është student në Nishë, qili është dëherë mbat, ka kateroj dhe miret në pytje nga disa personat e cili thojnë që janë nga Bia, edhe kjo pandërprej zgjatët, edhe me besoni që asë kujtë kisha pas dëshirë me që të kini dëshiruar që të kini rasi që të mbaj djalë dhe fëmin, pa kur farë mundësi, asë mundësi që të ju lajmërot asë një telefon, nga sepse telefonin të konfiskojnë njërësit të cili që Bia dhe si që këmë thona e ona erë të politikës fatkesisht e cila është në pushtet në Beograd edhe të ndajnë që me një kulminim ekstrem faktikisht të ndajnë të shkatron të gjitha ata të cilit nuk janë pjesë e grupacionit të tëre dhe cila nuk pajtohet me ato qëfare veprojnë ata. Formalisht, naturisht që t'i mbrojmë Nikola Radimovicin, unë jam në kontakt me zavesin tim, i cilirët me këtë që të gjejmë dimen adekuate juridike për ta, dhe sa më shpejt që të delë nga kjo gjendja e mjegulluar të cilin në kanë vendosur njerëzit, të cilin që sësë nuk në dëshirojnë të të mire neve, asë në mirë vetenake, apo si qytetarve. Kom të tyrë se gjene 12 vitet e fundit, prej se egziston SNS-i në pushtet në Beograd, lista sërbe në pushtet lokal në Kosovë, ndodhët për ndjekja ma madhe sërbe, njërësit të heshtur, i kontinuar për ndjekja sërbe, po se qërish tani në posë kësa i shfarë ka ndodhë tani, kemi raset e shumë të në lokacion, kërsnimit, shantajimit, dhe tani kemi edhe një punëtore të re, e cila është vëndryshe unë invalid, qiles ju ka shkatruar shtëpia, ju ka në thuj dritarit, sepse se vonëmi është punësuar në komunë në Leposavi. Prapë për thamë që bëtë fjallë për një femën, një person të gjinis femënore, që se formë ka filluar me punu në komunën në Leposaviqe dhe i mbanë 4 atartë të familjës edhe dikush të me përshkak të mësis ka vetur, sepse ja kështë djek veturën për tja ja kanë një shku, ja kanë shkatru të gjitha, ja kanë thyt dritarët në shtëpi. Une nuk dija ka kufi, ka diku kufi, por nëse ka dhe sa do pak arsyet e njerëzit të cilit janë urdhër dhe nësë të ndërpresin këtë mënyrë, sepse këtë ka të i kalu të gjitha masat e mundshme. Unë i kom zgjatë pak, por... Ja, sa... Një kërkoj falë për këtë, por konsideroj që situatë është në tërtet dramatike. Ne kemi njerës tim të drejtorit komunës, do të drejtorit të rritë të komunës në Leposavić. Në pyti është Nikola Radomirović. E di që një njoftim është palur dje Joana të kolegu tim do të sveqla. Une, por i dërgoj dhe do detajat të cilët janë lidhur me këtë rast. E ko një metodologi e cilja po zbatohet që 7-8 vite. Kur thomë 7-8 vite, rasti jem personal gjatët ka të shumë. Unë gjdo herë kur jam përpishu që të kaloj kufirin, kom qenë daljuar për disa orë. Dhe gjdo herë kur këndash me dalë, kur këndash me hië. Pavrësisht të ndodhe kjo brenda një dite, se zakonisht kur shkoj unë e personisht i kom, zakonisht janë vizita familjare, ose diçka që nuk mund të shmapin si antari familjes. Por në këtë rast, sikur që ka ndodhë dje, me Nikola Radomirović, ka ndodhë spari një ndaljes, në ndaljim, të tem në pikën kufitare, është mbajtë aty 4 orë, janë marë, ose është marë në pyjtje për janës të
persona të cilja prezentoi veten sikur që antar të BIA-s. Dhe pas një kohë të gjatë, ka nisë diku prej 11:30, prej 11:30 dje, deri në kur ora 7:08, ai ka qenë në është marrë në pyetje prej atyre organeve të cilët pastaj kanë transferuar në stacionin policisë në Rashk. Dhe prej atij momenti ai është mbajtur edhe sot dhe tash ai të mbajtur atje dhe sipas të informacioneve thonë që do të jetë aty deri më së paku deri në hanë, sepse thuhet që gjykatësi nuk është dispozicion, gjyqtari tani, dhe po pritet që ta, kur vjen ai të hanë, që ta merret me rast. Po guxoj të supozoj që kjo është një prej pjesës e metodologjisë të shantazhuese dhe një metodologji marketimit të Nikolës në këtë rast, ku në aspektin ku duhet të ketë gjyqtarë në detyrë që thuhet ajo çdo kohë, ajo shtuhet për të hanë. Një prej elemente me të cilit është ngarkuar ai gjatë ditës së djeshme, ka qenë një akt veprim kriminal ose veprim kërcim penal, i cili është ashtu quajtur shkelja e rendit pushtues. Dhe në këtë aspekt, tërë ditë e djeshët e kanë biseda me të, dhe me një angazhim të avokatit, e kanë potetsur që kjo është arsyeja, ai ka qenë Nikolas Bashku, ka qenë me fejumen e ti, dhe ajo po ashtu ka pas maltretime të ashpëra nga anët të njëjtë personat. Dhe vejnë dhe një situatë ku përveç e sajtë që po ljusim të gjithë ta persona, policinë dhe BIA-e, që ta lirojnë Nikolën, po ashtu ta hymë një, me të vërtet, një kronologji të gjareve të cilët të ndodhet, si që ta shë dhe ma herët ka njësë para 7-8 vjetë dhe po vazhdojnë ma tutje. Po ju rekrytoj se kemi pas një rast me shqiptaren ime, zonja Rada Trajković, para disa muaj, ku ajo është mbajtur diku në 22 orë në pikën kurrëtore dhe për shkak të gjendjes shëndetësore ka pas probleme, pa pas insulin, pa pas mjete të dukura, është ka qenë një shkarkim të madh të gjendjes së saj dhe deri në këtë moment të sot ajo ka pasoja për një tretim i tillë. Por po ashtu i kemi pas dhe raste sikur që zëvendës ministrët të qeverisë e Kosove që kam për çdo ditë, rastësisht zëvendës ministrë i bujqësisë dje ka udhëtuar për Nishë, sepse e di që ka familjarë të tjerë, dhe prapë është ndalur 3 ore gjysë në pikën kryqëzore, pas taj gjatë rrugës i kam ndalë me dy të automjete të policisë, e kam bo një kontrolin dhe detajuar, dhe tek pas taj pasi në shkrimin e një denimit i cili ka pas për këtë dikme por që qëhet ajo, e kanë shuar. Dhe kjo po vazhdon, eskalion me një represion ndaj të gjithë pjestarës të qeverisë, jo vetëm kaq, por ndaj të gjithë shokë të mi, njerës familjarë të mi të cilët njifën me mu dhe ashtu që ata në e performe po ndërlidhen me mu dhe e boj një revision më tashmë. Një prej rastëve, unë i kumëton dhe ma heret, është rasti në djallin im, i cili për gjdo herë, kur shkon në studime, kërëj pare, po ndaljojët të 3-4 orë, prap me do marim pytje dhe kështu me ra. Prandaj, kretë kjo që pëthom, është, si që tash, njemi rritur një kulminim të situatës, ku se cili prej nesh që me ndonë ndryshe prej regjimit radikal ekstrem që fatkesisht në këtë moment të ka pushtetin Beograd, është bëhet një cak të veprimeve të cilët janë të vrashta, jo humane dhe janë pas skrupuloze. Shtu që, gjele njëherë, po ljusë
të gjithë ata që janë në kuqër në këtë proces, që ta bojnë një veprim normal, dhe që ta lojnë këtë represion i cili me të vërtetën, plenan, veçënti, asë një herë nuk mund të prodhon diçka të mirë, por për kundërzi vetëm pasojat të këqia. Ju falënderit për momentin, tash nëse keni pyetje. A pime të pyetja? Po. Prodhamë në që prodhamë. Trendemir në klan Kosova, dje Ministri Gjelas Feqla në postimin e ti ka përmend që kjo është një hakmarrje për Kosovën pas fitimit apo sukseset për organizimin e lojrave mesdhetare 2030. A është një hakmarrje kjo? Pse po lidhet me lojrat mesdhetare? Apo si qka konsideron një gjatë tillë? Edhe një pyetje tjetër, të e pas parasysh krejt këtë citatë edhe pse është gati udhëzimi administrativ për largimin e kryetarëve në veri. A më ndonë që jenë të upjek kushtet për zgjedhjet reja në veri edhe me pas pjesëmarrje të listës serbe, të pas parasysh krejt këtë situatë dhe këto rrethana? Faleminderit. E para, nuk e di, është të temë shtu hakmarja, po dohet që është, shtu që gjdo sukses në mënyrë institucionale po trajtojnë nga në tjetët si kur që është dështimin e tyre. Nuk e konsideroj që është ashtu. Nuk u konsideroj që është ashtu që duhet të konsideroj që është dështimin e tyre nëse Kosova është pjesa e është një koqirë të një organizim të tjilë dhe une zakonisht të shikoj këtë sikur që një prej hapëve stabilizetin në rajon. Për mu, kjo që Kosova është bërë një koqirë të lojrave, për mu është për rajon besoj që është pozitive. Por po doket se në politikë shumë ne pomendojmë ndryshe, sikur që kemi rastin këtë rast që këtë parti politike radikale, që në zakonisht po them, nuk ka qef asgjë të mirë të ndodhet te kushit. Sikur që shumë herë keni pa dhe ju si komentohet për shembull sukseset të Kroacisë ose vendeve tjera, prandaj kjo nuk është befasuese, por megjithatë prap po them këtë metodologji po zhvillohet që me vite. Kjo që vjen tash kulminim mund të jetë arsyeja për fitimin e Kosovës në aspektin institucional, por poshtë unë i kështon që është një metodologji e vjetër plus eskalim në mendjet e tyre në formë që duhet edhe ma ashpër, ma vrazh që të jemi, që ti sankcionojmë të gjithë ata që nuk janë dëgjush. Prandaj, nuk e shoh problem të na, qof prej aktin të institucionave, qof nga këndit të sërbet të Kosovës, por është problemi në radikalizm. Radikalizimi gjithmonë kërkon një shkallë më lartë, një nivel më agresiv. Kështu që shohim ne këtë proces gjatë 7-8 vjetë, por çdo herë po ashpërsohet. Nuk ka më lehtë, nuk ka lehtësira. E shkojmë më tutje në një nivel të ashpërsimit të situatës. Sa i përket zgjedhjeve në veri, po përsëris prapë, unë jam besimtar të demokracisë dhe unë kishë pas qeftë që të gjithë antartë ose të gjithë banorë të veriu që të marim pjesë në zgjedhjet. Nuk e shohë që në këtë moment është e mundshme dhe për kundërzi unë e shohë që nga aspektin të pushtetit në Beograd ose kryen negociatorë ose negociatave në aspektin dhe negociatorë nga anët të Beogradit, nuk e kanë qëllim për shpejtimin e qoftë zgjedhjeve, qoftë të rrethanave politike, qoftë shkurjes në një, të themë shtu, dialog i cili në sjell deri në konkludim, i cili në sjell deri më veshën profundore. Prandaj, sa do që mund të shtyjmë procesit, do të shtyjmë, dhe në këtë moment, pra, nuk e shoh një vullnet pozitiv të asë qytetarëve në veri, asë atyre radikalëve të cilët pra, po në duhet nëse dëshirojmë që ta këtë proces që ta diqështa të sjellin dërin fund. Kjo është ndoshta fakti keq, por është fakti që po në duhet të inkorporohet dhe ajo thirrje ose një stimulim nga anës pushtetin Belgrad, sa i përket
marrjes e pjesën në këtë rast në nënshkrimin e parë peticionit tek pastaj referendumi është më radh. Prandaj sa i përket rezultateve, unë në këtë moment jam skeptik. Por ajo nuk do të thotë që nuk do të ndryshoj mendjen nëse e shoh veprimet të cilin na sjellin deri në një situatë ku mund ta shohim që është me të vërtetë në mosh. Por në këtë moment unë nuk jam optimist. Samo ukoliko biste mogli na srpskom da ponovite, niste rekli da je razlog hapšenja Nikole Radomirovića kršenje ustavnog poretka. Jeste. Mislim, setio sam se kad sam ovaj pričao, rečeo. Juče to maltretiranje koje je, nažalost, Nikola doživao, glavni akcent je bio, on je uspio da se čuje sa ocem. Akcent je kačeno sa i kao ška mri, me diđu, me baba ne vete, da je film je tine kao Ritur ti, da informoj prindrit, da će trego će kam čen i on dalje par svi, da Nikola Terkon ošt maltretuar, deri djena ora vejt, dhe sepse ajdo të jeti i burgosur dhe të dërgot me arsyt të shkelje se rendit kushtetus. Dhe natërështë si njëri normal, jo si politikanë, duhet të pësë, duhet të pësë. A do me thonë që të gjithë drejtorët dhe të gjitha komunat janë shkeljës të rendit kushtus edhe janë të gjithë drejtorët, të gjithë kryetarët të qëtët i nështronë të regullave të njëjtë, si që thojnë ata, sepse o shumë e rëndësishme që njëhet të dim edhe këtë. Ja bih volo, ja. Edhe unë kisha në një nga këto raste. Nuk kam qenë në 7-8 mujt e fundit, unë kisha pas të shirë të shë cilë opcion kishtë mundësi, cilë opcion ishte dashur me qenë. Disa e quaj këtë luft psikologjike, e unë e quaj një maltretim i thjeshtë katundar i cilina ndodhë neve, edhe kjo është kulminim, edhe e o qëfare është e dyta, që ka ndodhë, me sigurisht dikush nga këta njerës përfasus represiv të institucionë, ju ka kujtu që ndoshta kjo nuk është ideja ma mirë të akt padin edhe të presin deri të hanen për të arsituar se si të arsitojnë këtë mbojtje e cilja gjatë që 24-5 orë. Do me thonë për këtë nuk eksiston asni bazë ligjore, asni deklarat, asni akt padiga ona policisë edhe për tërë këtë arsiju me duhet faktikisht se njëta për sëris që kjo është një kulminim asaj metodologjisë vjetër e cilë aplikot për mu që 7-8 vitën dhe i me që 7-8 vitën dhe i me e për disa bashkëpunëtorë të mi që disa vite për para. Do me thonë, kjo është një mënyrë thjeshtë friksimit edhe tensionimit ndaj të gjithve të përsëris në ditët e fundit edhe njerëz të cilit janë të njohurit e mi edhe të cilit nuk kanë lidhje me politik edhe njerëz të cilit miren me të cilit janë kuadër institucioneve tjera, jo institucione kosovare edhe ata të ndalen sepse dyshot sepse ata mund të janë simpatizus të mi. Më para mendoni deri ku ka ardhë situatëm. Limoni nga televizionit u Gazini. Ministra përmendët që ky maltretim për serbët e Kosovës që janë kundër pushtetit në Serbi, pra po ndodhë për shumë vite dashme gati një dekadë, ndoshta edhe më shumë, por dhe të arsërsh si kemi parë shumë reagime nga në ndërkombëtarve, a jeni ju duke i njëftuar që Bashkimin Europian qoftë Shtetet e Bashkuarat Amerikës për këtë situatë dhe atë duhet të reagoni, sepse asë për rastin e fundit nuk është që kemi parë reagime nga në atyre. Ju faleminderit për pyetje. Unë komunist informoj faktorën ndërkombëtar që prej herën e parë. Prapë besoj që ka qenë në 2015 ose 2016, kur ka dhënë herën e parë, dhe kjo tash ka 7-8 ose 9 vjet. Dhe për çdo herë unë informoj organet, të them shumë kompetent, diplomat, duke kërkuar një zgjidhje pacifiste, që mund të them. Besoj që kuptoni që une po përpjekje
shpiqim që të jem një politikan sërb, një politikan të moderuar sërb, i cili e kupton situatën dhe bazuar në atë nivel të zhvillimin demokratik në drejtim të bashkimin e Europian, që të kemi një bashkëpunim të gjithë. Pavarësisht që unë kam pas shpresa ose ndoshta kam qenë naiv, besova që ka një metodologi, ka një mënyrë me të cilin mundemi të mirëmi vesh, ndoshta është një gabim teknik. Çto kam menduar në të drejtë. Por ju rikujtoj për momentin kur ka ndodhur për Radën Trajković. Kur ka ndodhur ajo 22 orë mbajtje të mështu në kopi. Dhe po e citoj presidenti Vučić, i cili tha diçka kështu. A bukvalisht nuk e di kush nuk më thiri për shkak të Radën Trajković. Por çka i ka ndodhur asaj? Ajo është mbajtë do 3 orë. Kjo është procesi normal, policisë. Pra, çka po të shojë të cekën? Edhe pse shumë diplomatika thirë, prezidenti Vučić, ai nuk ka reagu. Nëse ju ka thirë, ai po thotë, komi një zvo, që thotë, kush nuk më thiri për shkak të Radës Trajković, por çka i ka thonë, ka mbajtë të tjetër kategorë. Që thotë, ai ka qenë dini, ai ka mund ta reagoj në drejtim, por nuk ka bërë një gjithë. Prandaj konflikt, që krejt pjo metodologjia që është, që unë sot po prezentoj, një utkejtësi i par i metodologjisë është Bashaj, prezidenti Vučić. Ato e në fakte. Dhe për përgjigje, një përgjigje shtes për pytje juaj, në takimin që kemi pas me Zotrin Eskova, personisht i kom thonë, e kom jut, që kjo nëse flasim për demokraci, pluralizm, drejtët e njerëzve, kjo duhet të najtë ose ma mirë, kom thonë ju lutëm, shikoni, bisedoni, pse pëndon një gjithë jo. Dhe para mendoni, pasi kemi qenë një grupë të përfaqësuesve jashtë listës sërbe, një fakt që asunë nuk umdi, në të volin kanë qenë do 15 ishe ta. E mora vesh që krejt për atyre personave që kemi qenë të volin, janë ose kanë trajtimin e njejtë, si kurë. Kjo nuk është një rasti izoluar, me thonë, një rasti cilje është ok, i dushim të është rëshiqë. Jo, të dushim të janë qindrë njerës, mirë njerës. Sepse kjo është metodologjia e cila, jam i sigur dhe ju përkuptoni për çka po na sjell atë metodologji. Unë nuk kom thonë rastësisht se në kohën e zgjedhjeve në rajone, në komuna, në shumicë sërbe, është sikur në Koreën e Veriut. Dhe nuk egzageroj këtë thonë për herën e 100. Nuk egzageroj këtë thonë që anë kushtë sikur në Koreën e Veriut. Faleminderit. Mas fali disa pytje thjesht teknike, ka kalu ka Leposavici, Zoti Radomirovic, që ka ndodh me të fejuarën e ti? Edhe tjetra, në fond, e kemi po një shkrim së fundi në Kosovë, që ku ka brenda të cilit është edhe një interviste gjatë me të atin e Nikolës, pra zëvendës ministrin Radoica Radomirovic, i cilit të regon se ka qenë në disa vende, në disa edhe në përshatrat të Leposavicit, dhe se është interesuar për disa banesa, e ka konfirmuar se janë të ndërtuara nga qeveria e Serbisë, dhe se ka hasur në persona që qoftë i kanë uzurpuar herë që kanë qenë persona me pozitë të vështirë, herë persona të listës sirbe.
a mendoni që kjo është që arrestimi, ndalimi i Zotit Nikola Radmirovic është ka ndonjë lloj ndërlidhje me këtë interesimin për babait të tij për banesat në veri, edhe çka pritet të ndodhë me banorët aktual të këtyre banesave, sidomos të e ditë që e kemi ofër takimin e 14 shtatorit. Kjo e fundit, nëse kuptova mirë, thjesht e shkurt, nuk besoj që ka asgjë kjo rastin e banesave, ajtë të temë shtu, nuk ka asgjë me Nikola Radmirovic. Por jam i sigurt që ka me Radoicën, sepse Radoica është njeri i cili me të vërtetën e ka një dëshirë dhe një vullnet dhe këtë të shmëri t'i dikmoj të gjithë personat të cilit kanë nevoj për një gjithë të tjilë dhe ai, si për që ne kemi bisedur e ditën e parë, apo në gjojmë po? Do. Dhe ditën e parë, dhe ditën e parë është ne biseduam për këtë dhe normalja që një të tha që absolutisht kënë bisedu, ne thot absolutisht në nuk po përzim, por qka, qështë të vëprojnë nëse po pysin njëzë. Normalja nëse pysin njëzë, qka do qëpë që është, i bisedu ashtu si që është normalja. Tregoja si është gjendja, tregoja që kjo duhet në shumë në metrizurat regla, ligjare, është në mërat. Prandaj, nuk konsideroj që ka kur far lidhje me këtë, të temë shtu, arestim, me veprimet Radojtës e Radmirovic, por ka në atë aspekt psikologjik, sepse bash arsyeja për arestim të Nikolës është presion ndaj Radojtës. Sikur që unë e kom rastin, nëse keni një gjërë, unë e kom rastin personal, ku djallë jemë kon 20 vjetë. Dhe sa mund të din ai politike, nëse qka mund të din ai lidur me punëtje. Kjo është vetëm, në thot, një agresion, një luftë speciale, cilje bëhet për shkak me. Dhe nga aspekti teknik, ajo fejura e Nikolës, prap një tragedi ku pas pyti që i kem bërë ta, normalisht kam përfuduar me pyti dikund ka 8-8-3 vetë në ngronë, dhe e kanë jejuar me shku, prapë duke pasë në mend që kerin e kanë lonë në rashë, atë janë pikin kërëtare dhe e kanë lejuar në natën, kanë lejuar atë janë në rashë mugjin. Edhe një prej elementeve, qëka ju po i thonë, kjo është kjo të specialje cilja bëhet bashkë. Paramendoni ju që tash një qikë e në orën 9:10 natës, hajde, shko t'i shpi. Dhe nuk ka pas mësi asë me përdor telefonin. Paramendoni dikush, mi unaj miun dhe prej 11:30 dhe rin 8:09 natës, mos me pas mësi asë telefoni me që mësot. Jo, pra për thonë, kur e a veri. Zoli, se të vëtë nështë, në sëmështë. Po, po, ajtë. Falenderit shumë, Armand Hotin, prej Atëvës. Kështu e lidhër me situatën e një objekti të komunës e Mitrovicës së Veriut që po shfrytëzohet në fakt ku po operojnë katër institucione paralele të Serbisë, se që po raportohet. Kështu, po më interesër me ditë, a mundët me u përdorë në kuadrë të kësaj luftë speciale që po e përmenë ti qaj objekt si kur mollë sheri për ndë një përshkallëzim të radhës, në ndërko që lista sërbe po kërkon që çështja e atij objekti më u zgjidh në kuadrin e dialogut Kosovë-Serbia, po ofron zgjidhje apo po ofron shaq. Thjesht mendimi im personal është thjesht se fal në procesin e negociatave, në këtë rast fal tjetër. Prapë kur e përdor për një herë termin Beogradi, Beograd ka shumë fytyrë, është një të them ashtu një qytet shumë i rëndësishëm për të gjithë ne, do të thotë në rrim institucional, civiliziv dhe në aspektin dhe për të gjithë ne srëp, por ai
që pëmiret me politikë tash, këtë moment, pra po të më rësisht që kemë marrë për shtetin, dhe metodologjia sa e ti është që të krijohet një konstatim se ata janë, se ai është pashmangshëm në procesin e stabilizimit në rajonin. Prandaj, kjo është një, sikur të them ashtu, një lojë sikur prej librave politike, ku ju e boni një dramatizim ose një përshkallëzim të themi lek, ku që të konfirmohet që ju prap jeni i domosdoshëm gjatë të procesit. Dhe kjo prej që pëndodhet, qofë me kërstime që kanë pasë dajë këmice, qofë prej se cilit atyre të cilit forështu ju e kujtoj gjatë disa muajve të fundit, du muajve të fundit, besoj që kemi pësur të kumë mes 25 dhe 35 persona për dorë të rinë në komunën dhe Pësovicë. Daj të gjithë atyre po bëjt presion për gjithdo moment, për gjithdo ditë. Vetëm që të dëshmohet që ata të cilët u të keqen në veri, janë pashmangshëm. Duhet të janë pytur. Duhet të janë pjesë e procesit për një qëtësim të situatës. Dhe bazur në këtë, pse për këtë ndërtesin që kemi thonë dhe ju, po bëhet rada zi, po bëhet një presion ose hapët vrima, hapët të to tensionit, ku prap është interesin e tyre vetëm që të janë kryesor o të janë pashmangshëm në tavolinë në negociator. Une, se përket konkretisht, se përket rastin atje, me të vërtetën, une kishe shtyre edhe ma shumë. Këmë thonë njëse herë, po pas prapë. Jam i sigurt që jemi shumë më të menqët për institucionëve, që dhe une përfesoj, se sa një grupacion në tjerë të ekonomisë ze, të temë shtu, që mund të utkiqet ose të propozon një qëka për rëpeqe në tjerë. Une kishe shtyre, dhe ashtu nuk kisha mundësuar atyre që ta dramatizojnë ose ta përshkëtëzojnë situatë. Duhet jemi ma të dalëshëm, ndoshta me hapat vogla, por hapat sigurte. Kjo është në nësi për ne. Jo vetëm për ne si Serbë të Kosovës. Për ne apsetisht është në nësi. Por po ashtu për institucionet të Kosovës, për shëqëri Kosovar është në nësi që gjdo gjë që e bojmë që janë hapat vogla për të sigurte. Kështu që pysin mu, se për këtë ndërtesëve tje, unë e kishtë lënë, oke, kur do që kryen kushtë që në mënyrë normale, paqësore që të zhjithë problemi, zhjithim atjerë. Nuk bojët e përdojnë një pjallë popullorë, nuk bojët nami nëse vazhdojnë edhe do një mojtit, s'ka përdojnë. Kështu që hapë pas hapi, kjo është politika ma e që ndërshme. To je na punktu Jarinje. Jarinje, kanë shkuar disa të rinjët me një vajzë, në një vizit një në një manastir. Manastirët janë zakonisht në një bregë, dhe kjo ka qenë pak hiking, pak me hecë, dhe kështu. Dhe natyrisht, kjo asgjë nuk ju ka dukur këtyre që i kanë bajtur, edhe ku ndër të nga jo ku përshkojnë, po kone rastisht për kush janë, dhe i rekomandoj atërët të cilit nuk e ka parë. Apropro këti rastit, po sa që është ju kisha rekomandur atërët të cilit bëjnë kësi vëprime ndaj që të tarëve të pafajqë, të shikojnë filmin profesional që. Film për të cilë mendoj që i Branislav Leqiqi edhe jo, Bata Sajkovici. Po, ka qenë filmi joni, e Todorovici. Dhe ajo shumë ma përshkruan mirë një gjendje nga një kandi e cilë jo shumë i quditëshëm. Faleminderit. Mikrofon. Da li ima që neki komentar o vozilu koje je zapaljeno sa srpskim tablicama u Severnoj Mitrovici? Nuk janë përmend tre polic të Kosovës që u patën arrestu edhe patë një farë gjykimi për ta. A keni na informat ma të fundit lidhur me atë se që ka ndovë diri tash? Tre ish pëllec, kërkoj ndjes, më falj.
Ish polic? Të Kosovës. Po, Kosovës, po, po, po. Nuk i kom vërtete që nuk kom asë një informat qka pëndodhet me rastin e tyre. Kë, si që tash, këtë të tkeqe politike që fatkesisht e kemi për momentin në Beorad, shumë shpesh, po, i bojnë do raste për përëdërin të brendshëm, i cilit po prezentohet si se di në ai teoritë të konspiracionit dhe prezentohet si kur në ai fitore ndaj armiqë të cilit janë zakonisht në mendje, nuk janë mështu bashkë armiqës dhe shtu në teren. Dhe kjo do të shojmë, nëse kanë raste, do të shojmë si kur që ne që për cilim skenin politike në Serbi, po ndodhet kjo me ata, si që tojnë ata armiqë të brendshëm. E ko që të fjalla, me thonë, në gjua në gjeze, witch hunt, i cili është normalisht në to ditë në Serbisë, është shumë popullor, dhe fatkesish, pasi që shumë shpejt do të kemi zgjedi në Serbi, kjo do të reflektohet dhe definitivisht në skenin, të temë ashtu, regionale, politike, dhe në veçantit të na Serbë të Kosovës, të cilit prapë do të kanë një ose ma shumë pasojat të veprimeve të cilët janë pa artikuluar nga anë të bëroradit zërtar. Se i përket automjet që është djegur, fatkesisht kjo mos gabosh është dikun 500 plus automjeti dhe rimita që janë djegur në Mitrovicë ose veritë e Kosovës. Shumica për njerëzve në veçëti policët po të regojnë që e dinë sakt urdhët e kujt janë dhe pse po bëhet një gjë e tillë. Zakonisht bëhet për shkak të parave, jo për shkak të patriotizmin, ideologjisë ose kurfar formën tjetër të marrëdhënieve njerëzore, por në veçanti është gjithmonë për shkak të parave. Kështu që jam i sigurt që keni dëgjuar pjesërisht çka i ka ndodhur atë zotri Spirić, i cili ka pas pasoja për shkak të neglizhencës të urdhrave, ashtu që duhet të keni në mend që kjo është një gjë që po ndodhet shpesh dhe po ndodhet në shekullin 21. Faleminderit.